Sot mbledhjen e Komisionit Politikës së Jashtme. Në mbledhjen e sotme kemi në këtë renditë miratim proces verbal të datës 25 dhe 26 qershor 2024, si dhe datës 3 korrik 2024. Dy, miratimi kalendarit punimeve të Komisionit për periudhën 23 shtator-11 tetor 2024 dhe tre, projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Federale të Gjermanisë me bashkëpunimin teknik 2022 në projektin programi për një zhvillim urban rezistent ndaj ndryshimeve klimatike në Shqipëri. Për këtë pikë të rendit ditës, relator kemi kolegun Lavdrim Krash. Atëherë, me kalojmë në miratimin e kalendarit punimit të Komisionit për periudhën 23 shtator-11 tetor 2024, a ka ndonjë vërejtje? Kush është dakord? Kundras? Ska, abstinim ska. Miratimi për proces verbal i datës 25 dhe 26 qershor 2024 si 3 korrik 2024. Kush është dakord? Kundra ka. Miratohen. Atëherë kalojmë në pikën e tretë të rendit ditës, që kemi projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Federale të Gjermanisë mbi bashkëpunimin teknik 2022 në projektin programi për një zhvillim urban rezistent dhe ndryshime klimatike në Shqipëri. Të ftuar dhe prezent nga Ministria Përkatëse, pra Ministria që ndjek këtë politikë, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, kemi zonjën Ilva Gjuzi, zonës ministre, zonjën Fationa Cine, drejtore drejtorisë ndryshime klimatike, zonjën Artenida Duraku, drejtore drejtoria integrimit të projekteve në financim të huaj, dhe zotën Athanas Karaj, drejtori përgjithshëm i drejtorisë regulatore. Kalojmë në diskutimet për këtë pikë të rendit ditës. Fjalën e ka profesuesja e ministrisë, zonja Gjuzi. Ju lutem. Faleminderit. Përshëndetje të nderuar. Sikur se u përmend, kemi ardhur me propozimin për ratifikimin e marrëveshjes nëpërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Federale të Gjermanisë për zbatimin e projektit programi për një zhvillim urban rezistent ndaj ndryshimeve klimatike në Shqipëri. Nëpërmjet këtij projekti, Qeveria Gjermane vën në dispozicion shërbime në personel dhe materiale, si dhe kontribute financimi në një vlerë të përgjithshme fillestare prej 3 milion euro në formën e një granti. Marrëveshja është miratuar në parim me vendimin e Këshillit të Ministrave numër 434 të datës 26 qershor 2024 dhe është nënshkruar nga palët më 12 korrik të vitit 2024. Marrëveshja është në përputhje me kushtetutën dhe do të lidhet nëpërmjet gizit dhe Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit sipas nenit 22 të ligjit numër 43/2016 për marrëveshjen ndërkombëtare në Republikën e Shqipërisë. Projekti në fjalë ka si qëllim të kontribuojë në zhvillimin social dhe ekonomik në Republikën e Shqipërisë dhe ka në fokus të forcojë rezistencën e Shqipërisë kundër rreziqeve klimatike përmes tre veprimeve kyçore. Së pari, shërbimeve të informacionit për klimën, së dyti, forcimit në nivel kombëtar të sistemit të paralajmërimit të hershëm, si dhe së treti, vendimarrjes së bazuar në informacionet mbi klimën. Vlen të përmendet që projekti kontribuon në agjendën e gjelbër të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, është në zbatim të strategjisë kombëtare për zhvillim dhe integrim dhe në zbatim të strategjisë kombëtare për ndryshimet klimatike. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit do të jetë partneri politik, por projekti në fjalë targeton dhe sjell përfitime institucionale për disa institucione, ndërto rendisim Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, Institutin e Gjeoshkencave dhe Shërbimit Meteorologjik Ushtarak, Agjencia e Menaxhimit të Burimeve Ujore, Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit, si dhe Bashkitë e Zonave Bregdetare në vend. Ndoshta në këtë komision me vlerë për tu përmendur është fakti që projekti trajton disa çështje që lidhen me rrezikun e klimës, reduktimin e rrezikut nga katastrofat dhe mbledhjen e përpunimit të menaxhimit të dhënave. Dhe si e till synon dhe është e lidhur me disa fusha të kapitullit 27, mjedisi dhe ndryshimet klimatike. Projekti në vetvete nuk transpozon në mënyrë të drejtë për drejtë legjislacion akin e BE-s,
por trajton për afrimin e direktivave specifike për sa i përket masave të zbatimit. Disa nga akit e bëhes që synohen të përfshihen në projekt janë nën kapitulli mbrojtjes civile, nën kapitulli ujit dhe nën kapitulli i klimës. Pra si që thamë, projekti parashikon veprimtari lidhur me masat e përshtatjes, që janë caktuar dhe si masa prioritare në strategjinë kombëtare për ndryshimet klimatike, ku kontributi kombëtar i synuar është në përputhje me planin kombëtar të energjisë dhe klimën, si dhe me vendimin e Këshillit të Ministrave për miratimin e strategjisë kombëtare për zhvillimin dhe zvoglimin e riskut nga fatkeqësi 2023-2030. Gjithashtu, projekti është në përputhje me objektivat e zhvillimit të qëndrushëm, veçanërisht me objektivin 13 veprime për klimin dhe synimet të tjera. Për pyetja, faleminderit. Po, faleminderit, e nderuar kolega. Fjalën e japim relatorit të projekt ligjit, zotit Lavdrim Krashe, për ju deputet. Faleminderit, faleminderit për prezantimin e projekt ligjit, që në fakt është një marrëveshje për pranimin e një granti nga qeveria e Republikës Federale të Gjermanisë për shtetin, për qeverinë shqiptare. Gjermania është një nga partneret kryesore edhe ekonomike, por sidomos përsa e takon mbështetjes e vazhdueshme që ka dhënë, jo thjesht, por sidomos përmes me prezencën e saj të GIZ, të Gizit në Shqipëri, për mbështetjen në fushat ndryshme. Mbështetje përsa e takon ndryshimeve klimaterike dhe përgatitjes së Shqipërisë për përballimin e këtyre ndryshimeve, pjesë e cilës është patjetër edhe Shqipëria si rezultat i ndryshimeve klimaterike, sidomos për gjatë 50 viteve të fundit, dhe në këto kohë, në këto kuptim, granti prej 3 milion euros i qeverisë gjermane është shumë për të përshëndetur dhe për të vlerësuar, sepse do të ndihmoj qeverinë e Republikës së Shqipërisë, do të ndihmoj Shqipërinë në fakt për të rritur kapacitetet për early warnings ose identifikimin e problematikave të ndryshimeve klimaterike dhe për të përgatitur institucionet që merren dhe janë përgjegjëse për të adresuar këtë problem që është i parashikuar, por asnjëherë masa dhe efektet negative që ai jep kur shfaqet në vendin tonë nuk janë të krejtësisht parashikueshme. Pra, do të rris kapacitetet tona për t'i përballuar sa më mirë efektet të tilla që ndodhin. Tani, për sa i përket marrëveshjes, ne jemi komision për dhënje mendimi, komisioni i jashtëm, natyrisht është shqyrtuar dhe marrëveshja është krejtësisht në përshtatje me ligjin për marrëveshjet ndërkombëtare në Republikën e Shqipërisë dhe si rezultat edhe i efektit shumë pozitiv që ajo do të jap për sa i përket përgatitjes për ndryshimet klimaterike, i ftoj të gjithë kolegët e komisionit që do votojmë. Faleminderit. Faleminderit kolegu Krashe. Atëherë kalojmë në momentin e pyetjeve dhe diskutimeve. Kush nga kolegët ka pyetje për përfaqësuesin e institucionit? Po, Zoti Kolçaku. Faleminderit drejtuesi mbledhjes. Faleminderit përfaqësuesve të ministrisë. Pa dyshim bashkohem me vlerësimet që bëri kolegu Krashi për ndihmën gjeneroze të Republikës Federale Gjermanisë me projekte në fusha të ndryshme, si që është energjisë, e ujësies kanalizime, dhe ato që menaxhon nga Gizi. Unë do të pyes zëtës ministrë nëse mbas miratim se marveshe do të ketë një plan veprimi, një marveshe teknike të specifikuar ato drejtimet, fushat ku do të implementohet ky grant, besoj do ketë dhe do na vjet në dispozicion. Faleminderit. Po, a ka pyetje tjetër nga kolegët për projektin e institucionit? Po, atëherë zëvendës zëvendës ministrë, fjala për ju. Faleminderit për pyetjen. Atëherë po, ky është ne kësot kemi sjellë për ratifikim marrëveshjen bazë që është nënshkruar midis Ministrisë të Turizmit dhe Mjedisit dhe Ambasadës Gjermane, por patjetër që të gjitha detajet dhe specifikimet teknike për zbatimin e projektit në vijim do të lidhen nëpërmjet një marrëveshje teknike që do bëhet në vijim nga institucioni jon dhe
sigurisht që do ta vendosim në dispozicion të institucioneve të tjera që janë palë e këtij projekti. Atëra ka diskutime nga kolegët? Po, zoti Koç. Faleminderit zoti Klosi, nderuar koleg, përfaqësuese të ministrisë. Kjo është pjesë e një marrëveshje e gjithëpërfshirëse që është e vitit 22 më duket, mes Qeverisë së Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Gjermanisë, ku një pjesë, po themi të vogël, zëdhe kjo kujdesi për mjedisin. Sigurisht në raport me disa marrëveshje të tjera të cilat ne kemi kaluar këtu, bëhet fjalë për një shifër modeste, por gjithsesi mendoj unë shumë e rëndësishme dhe efikase për sa i përket objektivit dhe objektivave në fakt që ka marrëveshja. Shqipëria në fakt ka nevojë për të patur më shumë njohuri lidhur me mjedisin dhe më duket objektivi i parë lidhet me këtë fushë. Dhe do të thoja që ndofta do të duhet që dhe Ministria e Arsimit ishte pjesë e kësaj, sepse në fakt njohurit edhe kujdesi për mjedisin duhet nisë qysh në formimin shkollor. Me gjitha të, leti përmbahemi kësaj marrëveshje, e mbështesim në të trija objektivat edhe faktin që ajo do të detajohet pastaj në një marrëveshje teknike ku përfitimi do të jetë i konsiderueshëm. Faleminderit. Faleminderit koleg. A ka diskutim apo pyetje për përfaqësuesit? Atëherë, duke qenë se edhe kjo pjesë e diskutimit kalon, kalojmë procesin e miratimit të projektligjit. Kush nga kolegët është dakord në parim me projektligjin e paraqitur nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit? Të gjithë dakord? Abstenim? Kundra? Miratohet në parim, kalojmë në miratimin nen për nen, është vetëm një nen ky projekt ligj. Kush është dakord me nenin numër 1 dhe me nenin numër 2 që ky ligj hyn në fuqi 15 ditë pas votimit fletore zyrtare? Kolegët janë dakord. Votojmë në tërësi projekt ligjin e paraqitur. Të gjithë kolegët dakord. Atëherë, duke falendëruar profesorët të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, duke uruar tyre suksese dhe implementim sa më të drejtë të kësaj marrëveshje me përfitimet përkatëse, konsideroj të mbyllur mbledhjen e komisionit për ditën e sotme. Faleminderit, kolegë.